Dakor, dua ta mbyll pak edhe me se her pas here, të paktën prej 2 muajsh, i rikthehemi jo vetëm deklaratave të presidentit Macron, por edhe kësaj përplasje në distancë dhe reagimi që Putin ka ndaj deklaratave të tij dhe i rikthehet her pas here. Ka reaguar zëdhënëse e Ministrisë Jashtme, Maria Zakharova, e cila ka thënë se nëse presidenti Macron do të dërgojë trupa në Ukrainë, ato do të bëhen shënjese legjitime e ushtrisë ruse dhe retorikën e shefit Elizës e quan agresive dhe të rrezikshme. Çfarë ndodh në këtë marrëdhënie Putin-Macron? Kam përshtypjen që në këtë marrëdhënie, nëse do ta konsideroja marrëdhënien në distancë, qoftë ose një lloj kështu tregimi muskujsh në distancë, është më shumë do të qëkojë një falloj faktorizimi që do presidenti Macron tashmë t'i jap vetes në kuadrin një leadershipi europian, përkundrejt faktit që është e vetmja fuqi bërthamore brenda klubit të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, dhe përkundrejt një tërheqje, do të thoja, edhe të Gjermanisë dhe një mungese qasje proaktive të leadershipit të politikës gjermane, dhe për shkak të marrëdhënieve dhe lidhjeve të hershme me Rusinë, qoftë ekonomike, veçanërisht pas viteve 2000, por edhe për shkak të një historie marrëdhënies historike, do të thoja. Ne po sot po i rikthehemi historisë në kuptimin që Rusia sot feston mundjen e Gjermanisë. Edhe përgjithsisht edhe vetë leadershipi politikës gjermane, po edhe vetë popullsia gjermane ka një lloj kompleksi përkundrejt kësaj gjuhe agresive, do të thoja, megjithse Gjermania ka mbështetur Ukrainën, por gjithmonë në funksion të mbrojtjes, jo në funksion të sulmit. Edhe vetë historia e krijimit të shtetit gjerman, i cili për gati 40, më shumë se 40 vjetësh ndeti i ndarë dhe pastaj u bashkua mas rënies luftës tot, gjithmonë ka dashur të projektohet në arenën ndërkombëtare si nxitës i zhvillimit, por jo i aspektit agresiv që e lidh me një kujtesë historike të luftës së dytë Po botërore. tenton Macron vazhdimisht që edhe ta ndoshta nuk e di e përkufizon apo jo edhe ta gritë Putinin me deklaratat që bën për ushtarët, për trupat perëndimit në Ukrainë. Përgjithsisht presidenti Putin, i cili bën 25 vjet Mandati i president, 5, po. pa ruar përvojën e tij politike dhe para viteve 90 në shërbimet inteligjente ruse, është nga ata njerëz dhe ata individ politik që nuk i bëjnë përshtypje jo gërryecjet e kësaj natyre, por dhe gërryecjet më të forta. Kush njeh biografinë e tij politike e kupton që ai i ka të gjitha karakteristikat e një individi politik me eksperiencë gjatë politike që të përballojë çdo lloj, po them, edhe provokimi verbal nga kjo pikpamje. Ajo çfarë është e rëndësishme, gjykoj unë, është fakti që situata e konfliktit në Ukrainë deri në momentin që nuk do të marrë një zgjidhje përfundimtare, do të përbëjë një moment të mirëfill tensioni brenda Evropës, sepse është një luftë që zhvillohet në kufit e Evropës. Dakord, do të shohim se çfarë do ndodh. Putin e tregoi forcën e tij edhe sot përballë Perëndimit të Bashkuar. Zoti Gamberi, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit si juve. Gjithmonë. Faleminderit.